Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg i bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të tregohen të përmbajtura, të shmangin retorikën nxitëse dhe të fokusohen në dialog. Mesazhin e përcolli gjatë një konference në prag të takimit të ministrave të mbrojtjes në Bruksel. Stoltenberg kujtoi se alianca ka rritur praninë ushtarake në Kosovë me gati 1000 trupa shtesë dhe është e gatshme të garantojë sigurinë në rajon. Kemi parë tensione në Kosovë dhe në pjesë të tjera të Ballkanit Perëndimor në muajt e fundit. Unë isha për vizitë në rajon para krishtlindjeve. Mesazhi im kryesor ishte se të gjitha palët duhet të përmbahen nga fjalori nxitës dhe veprimet që mund të shkaktojnë rritje tensionesh në rajon. Alianca ka rritur praninë ushtarake si përgjigje ndaj sfidave të sigurisë, dhe pse rruga e vetme për zgjidhjen e problemeve është dialogu. Shefi i Aleancës Ushtarake Perëndimore u kujdes gjithashtu të përcillte mesazhin Rusisë se nuk duhet të ketë asnjë dyshim rreth gatishmërisë së NATO-s për të mbrojtur secilin shtet anëtar. Stoltenberg deklaroi se 18 nga 31 vendet e NATO-s do të përmbushnin targetin e 2% të prodhimit të brendshëm bruto për shpenzimet e mbrojtjes. Sipas tij, totali i shpenzimeve ushtarake do të arrinte një tjetër rekord këtë vit, teksa lufta ukrainase hyn në vitin e saj të tretë. Këtë vit pres që 18 aliat të shpenzojnë 2% të GDP-s në mbrojtje. Ky është një tjetër numër rekord. Në 2024, aliatët e NATO në Europë do të investojnë një total prej 380 miliard dollarësh për mbrojtjen. Por shënojmë përparim konkret. Për herë të parë, Gjermania do të përmbush targetin e 2% që prej përfundimit të luftës së ftohtë.